Një ekstremist të papërshtatshëm për të drejtuar Ministrinë e Brendshme në këtë moment që ndodhet Shqipëria. Kështu e ka konsideruar ish presidenti i Republikës Bujarni Shani, Sander Leshin, të propozuar nga kryeministri Rama për të qenë pasardhës i Fatmir Xhafës. I ftuar në emisionin 7:05 në Vision Plus, Nishani ka sqaruar dhe incidentin me Leshin, kur ky i fundit ishte zëvendës shefi shtabit të përgjithshëm. Bashkë të ligjit, për forcat armatosura, zotria që mbaroja fatin e shërbimit si zëvendës shefi shtabit me gradën përkatëse, duhet dilte në rezervë. Dhe për shkak se ka gradën e generalit, kushtetuta i detyron presidentin e Republikës ta nxjerrë në rezervë me dekret presidencial dhe jo me urdhër ministri, siç mund dalin gradat e tjera ushtarake më të ulta. Dhe deri në mënyrë publike, në mënyrë të përsëritur, me intervista, me letra dhe shantazhon, fyen dhe shpif ndaj presidentit të Republikës dhe komandantit përgjithshëm të forcave armatosura. Duke patur parasysh këtë sjellje, është një ekstremist politik i cili unë nuk pres që me këtë motivim që ka të sjell atë që është sot emergjenca numër 1 e shoqërisë dhe e shtetit, që është lufta kundër krimit organizuar. Nishani shprehet me rezerva për mënyrën se si po ecën reforma në drejtësi. Ish kreu i Këshillit të Lartë të Drejtësisë është në të njëjtën linjë me opozitën kur deklaron se procesi po zhvillohet me dy standarde. Reforma në drejtësi kërkon mbi të gjitha besueshmërinë dhe besueshmëria është e bazuar vetëm tek standardi. Sot neve kemi parë jo me një, por me disa raste të vërtetuara që është me dy standarde. Një grup prokurorësh dhe gjyqtarësh të korruptuar dhe të paaft janë përjashtuar nga sistemi dhe unë Eduard Rokas. Por nga ana tjetër kam parë jo vetëm unë, por dhe opinioni, madje edhe institucionet monitoruese ndërkombëtare që monitorojnë këtë kanë shprehur ONM-ja, që po ashtu gjyqtarët e tjerë dhe prokurorët, po aq të korruptuar, ndoshta edhe më shumë se sa ata që janë përjashtuar, po aq të paaft, ndoshta edhe më shumë se sa ata që janë përjashtuar, kanë kaluar këtë test duke u konsideruar se njerëz që mund të vazhdojnë. Ndërsa deklaron se nuk ka ende një vendim personal nëse do t'i bashkohet sërish Partisë Demokratike, Nishani ka një këshill për Lulzim Bashën. Të jetë më dinamik, të jetë më aktiv, më agresiv në kuptimin pozitiv dhe jo negativ fjalës në dinamikën dhe agendën ditore politike.